14 maj është dita e ndryshimit. Me këtë bindje po e ngrim fushatën zgjedhore e partitë e frontit opozitar, që gjithsesi, duke mos pasur mundësi ta bëjnë vetë, dalin me sloganin e ke ti në dorë. Një slogan që në fund të fundit varet në vullnetin e lirë të qytetarëve, të atyre që punojnë e paguajnë taksa, të atyre që zgjedhin të rrezikojnë e të largohen duke lënë pas një jetë, të çdo kujt që shkon jashtë për të kthyer më i plot e kështu me radhë. Me Gonigal, Beketi, inceneratorët e shumë çka tjetër mbeten arma e retorikës politike kundër një mazhorance që me sa duket e ka menduar më parë këtë formë akuze. Atëherë çfarë mbetet? Deputeti i Partisë së Lirisë, njëkohësisht nën kryetari i kësaj partie, Petrit Vasili, do të jetë në minutat në vijim për përgjigjet. Zoti Vasili, faleminderit që pranuat ftesë. Faleminderit juve. Nëse shqiptarët kanë 1000 arsye për të ikur nga sot, kanë edhe një motiv më të fortë për të qëndruar ndoshta, që është rritja e pagave. Si e komentoni? Cila rritje e pagës? Ajo që deklaroi kryeministri pas mbledhjes së qeverisë. Po flasim për rritje e pagës. Sepse besoj që ky premtim gjatë prej 10 vjetësh. Nuk besoj që ka ekzon asnjë person i vetëm në Shqipëri, individ i vetëm që beson më dot në këtë lloj prrave. Edhe pyetja vjen natyrshëm është po 10 vjet i një premtim që u përsërit pafundësisht. E ka më drejtë në qytetarisë të flitet. Besoj që është një premtim i aziçuar, edhe i dëshpëruar. Kushdo e kupton që nuk është një premtim, po ky është një dorëzim i Tiranës, i cili kupton përfundimisht që nuk ka sot më, përfundimisht edhe vendimi i Partisë Socialiste për të bërë gjëra takime të vogla pa zhurmë, ka vetëm një përfit, nuk kanë çfarë të thonë. Çdo vend në Tiranë të Tiranës, që edhe në Basanin të Durrësit, në radhë, që ne apo të Fierit, që ne vim këtu të premtojmë që do të vjedhin posteri më keq se që vodhëm e një generator. Apo të vend durës të thonë që ne u shkatruam portin, do a falim tjerëve që të bëjnë ca apartamente të cilës kanë asë i vodhën leku, po ne va falim që të pasojnë para. Apo në Elbasan do u thonë që kemi paguar 10 milion euro dhe ju nuk keni një generator dhe ato plera digjen sheshit. Që do u thonë? Apo do u thonë Tiranë që takzoni të gjithë bashkë, jo vetëm qytetarët, edhe unë edhe ti, takzojmë trafikun e të mërshëm të Tiranës që e kemi aty, të gjizojmë kullat pa fund dhe mira apartamente që vetëm kanë helmuar jetë të qytetarëve, çdo u thonë. Sigurisht është e para fushat e elektorali që qartas i ka vetëm një alternativë, vetëm alternativë opozitës, dhe asgjë tjetër. Si pas jush, me qëfar strategjie do afroni votuesin duke pasur parasysh të gjithë këto element? E jonë, po tani, votuesi ka dy alternativa, ose të votoj hajdutët, ose të votoj një ndryshim, pra në fund fundit, të mos ndodhë mërgundia, po të qeverisë normalisht dhe të mos gabirë dhe parat e shtetit, ka alternativë në qartë se kashë. Shdo, po, qëta është alternativa të? Alternativa tjetër është një alternativë hajdutë, që jo më larkë se kashë, po t'i teket dhe se që të mbyllë i aty skene, edhe të ju me shumë drejti patisni në gjykatën të rëmtarë, mund të paguem në 100 e ca milion apo 200 milion, sa do të fitonit ju eventualisht po t'ua bëni këtë gjë, si që do dhe me agon qenë. Qa alternative tjetër ka? Êshtë fare qarë për gjyretarë. Dhe praktikisht, nuk është e vetë mja në Beketi. Ka dhe edhe mjaftë arbitrajët tjere të humbura. Po përse qërë të thonë qytetarë, kërë unë të themë, unë, si me që po më pysni mua, që që në vitin 2017, e kam njoftuar zyrtarisht kërë ministrin që mund të mbasin 2 miliard euro në arbitraje. Ka përgjithsi kërë ministri, për sëri të votohet kërë ministri, që të vjedhë i prapë të tjera, që ju e dinin, besoj e keni ndjekur, që unë e kam jam drejtuar me letër që në vitin 2017, besoj këtë që e keni ndjekur në media, ku e kam njoftuar për, si pas informacionet e avokatit që setë që mund të humbisim 2 miliard euro. Do të edhe se keni parë këtë temë, po këtë temë që angullon prej një kohë shumë gjatë. Zoti Vasili, qytetarët prandaj votojnë deputetët në mënyrë që të bëhen zëri i tyre dhe të sulmojnë strategjinë e qeverisë, teksa keq menaxhon. Në këtë kuadër ne po shkojmë në zgjedhje dhe prandaj ishte edhe pyetja ime drejt për drejt. Ja ku i keni faktet, atëherë si do i drejtoheni ju elektoratit? Elektoratët të drejtojnë që Shqipëria që të mos vidhet më, që mos gabitet më,
që mos të humbasi çdo lloj shpresë dhe detyrohen të kalojnë la manshin, vetëm e vetëm se vjedhën, sepse 400 milion euro të vjedhën vetëm inceneratorët dhe rreth 1 miliard e ca të verifikuara nga kontrolli i lartë i shtetit, jo nga unë si opozit. Nuk jam unë organi kushtetues si kontrolloj. 100 banesa të qytetarëve të Tiranës të bëra objekt pazari për cilat të shkallëzuar e rionveria nga unë në emër atje, është 14 maj që kjo vjedhje të ndalet dhe ata që bëjnë të shkojnë para përgjegjësisë. Dhe t'jepet llogaritë. Ketë këshim bashkjak, të kërkohet llogaritë, kërkohet llogaritë për çdo lekë të taksave që harxhohet. Se normalisht grabitja është tashmë fakt. Çfarë alternative ka? Do votojnë për hajdutët dhe për grabitjarët? Apo do votojnë që në fund fundit taksat e tyre të administrojnë normalisht të kthehen të mira për ta? I keni, e dini se çka ndodhi në Tiranë. 7 milionë e gjysmë metra katror janë dhënë për sipërfaqe ndërtimin në Tiranë. Dhe kullat i keni parë, edhe zëmërën e qytetit, zëmërën histori e kanë grabitur, e kanë asgjësuar, jo më të tjera. Shka më këtu për thëmë? Bile, tu nuk jemi për balë strategjisë maqërantës, ju jemi për para hajduterisë maqërantës, tu nuk ka strategji nga në maqërantës. Strategji do të thotë që të zgjedhësh, të bësh administrime caktuara, po të vjedhësh nuk është strategji. Dhe në 14 maj votohet kundra vjedhjes, kundra grabitjes, kundra plaçitjes. Sepse të gjithë sytë mballi kam, në qoftë se rikthehet eksodi në dimensione të tilla, e Shqipëria është vendi i parë për eksod, në 10 vendeve që ka përqarë, është e dyta e treta në Europë, në 10 vendeve, s'ka asnjë vend evropian, po ka vendet e Afrikës e vendet në luftë, atëherë sytë mballi kam të gjithë, sytë i mballë qytetarët, sytë i mballë media, dhe në këtë rast bëhet fjalë për ca hajdut që duhet larguar sa më parë nga pushteti lokal. Ai debër që kemi monizëm. Një gjë pa imagjinueshme në çdo lloj skenari të Evropës së botës. E kthehet monizmi në një vend të caktuar. U kthye monizmi në pushtetin lokal në Shqipëri. Kaq është qartë situata. Zoti Vasili, 14 maj është në prag. Ju si parti keni adresuar si shqetësimin madhor largimin e shtetasve. E bashkë me ta është larguar edhe vota. A keni një strategji për emigrantët dhe në favor të kujt konsiderohet vota e tyre? Ne kemi strategji në radhë parë që çdo votë e qytetari që ndodhet në Shqipëri të shkojë, të votojë, të ushtrojë vullnetin, sepse ne nuk harrojmë që janë 2 milionë ca shqiptarë që cilët kanë nevojë dhe meritojnë një qeverisje të ndershme dhe një qeverisje korrekt në raport me ligjin. Dhe një herëzi, pa tjetër, shpopullimi mbetet krye çështja jonë dhe ndalje ti. Po ndalje e shpopullimit harrihet vetëm në rast se zbatohet ligji në Shqipëri, ndërshkohen ata që vjedhin dhe grabisin parat edhe shkatrojnë interesin publik, dhe në të mënyrë pa tjetër që kthehet shpresa. Po e kujtoj që në vitin 2012, 2011, 2012, me gjithë Evropa ishte në një recesion shumë të fort, Greqia falimentoi, Italia ishte në recesion, gjithë Evropa ishte në momentet ekonomike të saj më të vështira, në Shqipëri pati një mori këthimesh nga emigracionit dhe u ndërtua një program i veçantë nga organizatën ndërkombëtare e emigracionit i omit për të menaxhuar këtë situatë të re. Dhe shumë i keni parë në dëshminë e mira qytetarëve, të cilët pohojnë që u kthyen për të investuar e për të bërë. Pra, kur qeverisjet janë korrekte me ligjin, shpresa kthehet. Kur qeverisjet janë grabitjarë dhe ajdute, shpresa shuhet. Zgjidhja cila është largimi i tyre nga pushteti. Zoti Vasili, sikurse rekomandoni të shohim pas në vitin 2011-2012 për kthimin e emigrantëve, ju kujtoj se nga 2013 deri në 2017 ishit gjithashtu në bashkëqeverisje dhe pati largim të shqiptarëve. Nuk besoj që kanë në një vlerë të madhe kjo pyetje, por megjithatë hajde komentojmë. Mund të ndiqni ritmin që nga 2013 deri në vitin 2023 janë rreth 10 vjet, besoj që nuk janë pak. Ju vetëroj që vëmendjen në pikërisht këto 4 vjeçar. Atë çfarë kemi bërë, ne kemi bërë më të mirën tonë, dhe po e kujtoj një gjë meqëse e kujtuat me qeverisë, nuk doja të jepja meritat e veçantë partisë, po meqë deshën unë po ndihmoj. Fal 140 votave të reformës në drejtësi, të cilat ishin aksioni politik i Ilir Metës dhe jashtë kujt tjetër, ne morëm për herë të parë rekomandimin për hapjen e negociatave për antarësimin në Bashkimin Evropian. E mbas largimit tonë, për 6 vite rresht, këto negociate që mund të hapësh brenda një viti nuk u hapën. Pra ky ishte roli i qeverisë, vetëm pozitiv. Ndërsa mbytjen e Shqipërisë me drogë, me kanabis,
e me tjerë, ju e dini kush janë autorët, dhe cilët janë ata autorët, të cilët një disa prej tyre janë edhe në burg, qofshin edhe ministrat të mëdhej. Kështu që besoj, është një temë që e ka përgjigjen brenda. E po, përse ta kam edhe kontributit, përse me që se të 2012-ta nuk desha të ndalem në imerit tjetër të forcës tonë politike, po, mirë njohem për pyetjen tënde, falë aleancës me Partinë Demokratike, vizat që kemi në xhep ti dhe unë janë falë aksionit përbashkët për DSI në atë kohë. Në këto zgjedhje, që praktikisht vinë pas një mandati 4 vjeçar të kryebashkiakëve ku nuk kandiduan për ballë opozitës së atëhershme, duket sikur më shumë se sa vendore janë edhe zgjedhje parlamentare. Partia e Lirisë si ka bërë kalkulimet që në fund të fundit është e drejtë para një sezoni zgjedhor? Nuk ka në këtë moment ka një sfidë madhore. Është sfida madhore e koalicionit Bashkë Fitoj, i cili është një skuadër e madhe me kandidatët në për kryetar bashkie dhe listat e këshillit bashkiak. Pra, luhet si skuadër ku secila pjesë e skuadrës, pra Partia Demokratike, Partia Lirisë, Partia Demokratike, Partia e Njeriu, mjaft faktorë të tjerë që nuk janë formalisht në këtë aleancë, të cilët po punojnë, po sakrifikojnë që më së fundi ligjshmëria, legaliteti dhe lufta ndaj hajdutërisë më në fund të triumfojë. Pasi me drejtë thuhet që nuk jemi të varfër, po jemi të vjedhur. Dhe jemi të vjedhur për shkak të kësaj shumice, skandale të cilave besoj që edhe ju si gazetar keni shumë vështirë të menaxhoni për t'i transmetuar e për t'i dhënë që të gjitha, sepse janë kaq shumë sa ju nuk harrijnë dot që të përcillet. Mirë, edhe ne kemi vështirësitë tona, sepse me të drejtë gazetarët tonë pse nuk e ngritin edhe këtë dhe këtë dhe këtë çështje, por janë aq shumë sa që besoj edhe koha mediatike për 24 orë ka filluar të rezultojë e pamjaftueshme. Në kohë si një prind i matur mbi këto zgjedhje që ndron gjithmonë Amerika, ambasadorja Yuri Kim më lini t'ju a kujtoj, theksoj nga shkodra që non gratat nuk janë në mbështetjen e tyre. A e kishte vetëm me Berishën? Po, nuk e di me këtë, nuk di me këtë ka fare ambasadori amerikanët, sepse në garë, në undi që në Tiranë, edhe ju një qytetarë Tiranës, gjithashtu, do të shkonit votoni për balë Berit Këlliqit, ose për balë, ose të hajdutit e Rion Velia. Atje në Durrës do shkon të votoni ose i Glicar ose të votoni një më këmë se në Evangjush Dakos, në ngrata e mi që ambasadorja ka qef, po e ka aty në fushatë e ka gjithë këmë Evangjush Dakos. Atje në Elbasan do të keni, pa tjetër keni ata që kanë firmosë një senatorë për i lider dhe një figurë brillante si Luciano Boci. E nëse doni në keni në Shkodër, ku keni doktor Bart Spain, mik dhe kolegujimi, dhe për balë një kandidat si Benet Beci me rekorde mizerabël dhe kur drejton të në drejtorit për kace të energjitikës e tjera dhe me probleme shumë të mëdha. Dhe besoj që jam i biri një ambasadore amerikane, është dakord me këta me kandidatët me integritet të shkëlqyer, profesional, politik dhe moral, nuk besoj se është arrestuar në krahët hajdutëve. Nuk dua ta besoj. Zoti Fasili, faleminderit që na kushtuat kohën tuaj dhe ndat opinionin përpara nisjes zyrtare të kësaj fushate elektorale. Faleminderit.